kur diagnostikon një sëmundje, duhet të dish edhe, duhet të kesh edhe një lloj intuite. Ka të bëjë dhe intuita, nuk ka të bëjë vetëm të dish rregulla. Është rëndësishme, është rëndësishme intuita. Dhe kjo intuita e afron një çik edhe me artin. Do me thënë, intuita e mjekut e afron me artin në kuptimin që sikur se është piktori, sikur se është muzikanti, kompozitori, ai jeton një çik me botën virtuale. Njeriu i artit jeton gjithmonë me botën virtuale. Është më shumë me botën virtuale kurse njëri matematikan, një fizikant, është më realist, një inxhinier, për shembull, është më realist në jetën e tij. Jeton me botën reale më shumë. Eksaktësisht që ka fusha e tij. Kur e ke shkruar poezinë e parë, doktor? Dhe kujt ja ke kushtuar? Po, unë jam i lidhur me njerëzit e familjes time, poezitë më të mira besoj ja kam kushtuar mbesës time që e kam aty edhe që e dua fort. Dhe kënaqen njerëzit e mi kur më dëgjojnë, kur më lexojnë. Po, kjo. Po, sa ka ndikuar familja në suksesin e profesionit të mjekut që keni një jetë që e bëni doktor? Ne kemi bërë një jetë rregullt familjare, se unë kam dhe gruan mjeke, dhe të dy jemi mjekë dhe kemi mbështetur njëri tjetrin, kemi kuptuar njëri tjetrin për sa i përket problemeve. Në fillimet e profesionit, unë bajë mënd të në filmet e profesionit, puna ishte shumë e vështirë në ato vite. Në ato vite për arsye sepse ne bënim në spital, ishte një kuj, kishte një numër të vogël mjekësh, ne na binte që të bënim roje vazhdimisht. Ne e gdhinim në spital, dhe më bënda javës bënim 2 herë, 3 herë roje. Dhe kjo ishte një punë shumë e vështirë. Kur bëje një mjek që bën një roje 24 orë në spital, do 2 ditë marri veten. Është shumë e lodhshme. Dhe na binte që një natë që bënim roje në urgjensë në spitalit, bënim 20 anamneza, 20 pacientë ishin, mi mjekonim, i plotësonim kartelat, anamnezat, edhe të nesëm ishim të cfiditur, vetëm donim të shtrieshim asnjë gjë tjetër, dhe më thënë, puna ishte shumë e vështirë. Pastaj gradualisht erdhi duke u përmirësuar, dolën mjek më të rinj, puna u zgjerua, dhe më thënë edhe kolektivat, ato grupet e mjekve u zgjeruan, puna duke ardhur dhe duke u bërë më të rejse, më pak e vështirë dhe ne ishim të lidur dhe me mjekët e tjerë. Unë kam pas, dhe me thëmë, përveç punës me të sëmurët, një pjesë e punës time ka qenë puna pedagogike me studentat. Unë kam dhënë mësim në fakultetin mjekësisë rreth 40 vjetë, mbi 40 vjetë. Dhe kjo më ka shërbyer, dhe me thëmë, për të njohur me një numër shumë të madh mjekësh. Unë kudo që të vete, do dalin disa nga ata mjekët, të pak në të them... Të thonë, kemi qenë student të doktor Koroshi. Gjysma e mjekëve, ku do që vete, gjysma, në mos dhe më shumë, 50%, 70%, më njojnë, sepse dikur kanë marrë në një leksion, ose në një... Kanë marrë në një... E bukur kjo, e bukur doktor, duhet jetë në ndjesi shumë interesante. Me gjitha thonë, duhet pjës tani pak për momentin kur u bëre baba. Ishe një baba i fiksuar duke qenë edhe mjek. Po, për mua të qenurit prind është një lumturi shumë e madhe në jetë, të qenurit prind. Për arsye sepse unë e çmoj shumë, do më thënë atë familje, në kuptimin që fëmijët janë gjë më e madhe për një njeri, për një çift, për një familje, janë gjë më e madhe. Dhe unë kam qenë shumë i dhënë pas fëmijëve të mi në moshën e re. Unë nuk e kisha për gjë që të merja karocën edhe të nxirja vajzën time, të nxirja në shëtitje në lulishtet e Tiranës, kisha më shumë lulishte atëre, me thënë drejtët. Po, edhe më shumë lule kisha. Me qartë. Ta shi ka më shumë beton. E vërtet. Një plak kjo e ditëve të sot me kohë moderne. Po, edhe unë kisha kënaqësi kur edhe fëmijët e mi kënaqeshin, më pëlqente të shikoj ata tek luanin, tek zhvilloheshin, tek mësonin abetaren, tek i ndihmoja të për mësimet. Dhe kjo ishte një kënaqësi e veçantë për mua, me thënë drejtë. Një mjek në karrierë duat ju quaj. Që shpesh thatë, e lexuara është ajo që e mban një mjek në kualifikimin e duhur. Të bën kurioz ndonjëherë, doktor, përveç pjesës teknologjisë, të zhvillimit në çdo fushë të jetës edhe në mjekësi, kjo inteligjenca artificiale ka bërë ndonjëherë të lidhesh, ta pyesësh për ndonjë gjë?
Më ka bërë një herë kurioz për se sa që më ka bërë për arsye sepse gjithmonë njeriu kërkon të gjejë të rejën, të kërkon të gjejë se çfarë do bie mund të ketë nga këto gjërat e reja që po dalin inteligjenca artificiale. I ke matur besueshmërinë apo ke dashur ti bësh një sfidë? Jo, nuk kam dashur ti bësh sfidë, po ky tani më implantoi në ma vuri në kompjuter një miku im atëre. Të inteligjencës artificiale dhe tha çat kesh nevojë për pyetje se të përgjigjet ajo sa inteligjenca artificiale pyet çdo gjë që të pyesish, ndash pyet për letërsinë, ndash pyet për inxhinierinë, ndash pyet për mjekësinë. Dhe cila ishte pyetja jote? Dhe unë e pyeta edhe thashun po e pyes njerëz, po e pyes për tjetër, po e pyes njerëz për veten time i thashë. Okay. E pyeta inteligjë më thuani i thashë lutem ç'a dini për Alketa Koroshin i thashë. A dhe e jo më përgjigj, më bëri një përgjigje gëgjat gjatë. E më tha, përveç të tjerave është marrë me këtë, me studime, me punë pedagogike, me punë mjekësore, tjerë, përveç tjerave, më tha dhe këtë që më bëri përshtypje, tha, ka shumë dëshirë të bëjë poezi për mbesin e vetë. Tha, pas ka qenë sakt, deri në detaj? Po, deri këtu. Interesante. Edhe diçka të fundi, doktor, si shumë ndjeksa, edhe ne, kemi parë në rrjetet sociale që ke një aktivitet të zgjeruar dhe mua më vjen mirë që kemi edhe fjalën e mjekut të cilët mund t'i besojmë edhe në rrjetet sociale për shkak se në to shohim shpesh të abuzohet, të spekulohet me emra ilaçesh, me emra mjekësh dhe është gjë e mirë kur një mjek i nivelit tuaj të jetë edhe në rrjetet sociale pra njerëzve që kanë nevojë dhe mënyra e komunikimit tuaj është jashtëzakonisht e mirë dhe bën që ne të besojmë dhe t'i vëmë në praktik ato ide tuaja. Ne kemi në planet e vijimësisë programit të bëjmë një rubrikë në programin tonë ta quajmë Pilulat e doktor Koroshit. Atëherë unë do dua publikisht doktor t'ju kërkoj leje për të më dhënë të drejtën e përdorimit të gjithë informacionit të rëndësishëm dhe të nevojshëm për publikun që ju nxjini në rrjetet sociale, unë ta sjell për publikun në këshillat tuaja të thjeshta her pas here në program. Unë ju falenderoj për këtë. Para punës nuk jam se janë kundërshtim, po para punës ato nuk janë pilulat e mia, ato i ka krijuar shkenca, mjekësia prej kohësh. Sigurisht unë vlerësoj shumë thjeshtësinë tënde, po gjithsesi ato janë të sjella nga ju. Unë mundohem që të krijoj nëpërmjet shkrimeve dhe publikimeve që bëjnë rrjetet sociale, mundohet që të shprehë dhe të nxjerrë gjërat më të reja dhe më të fundit që kanë dalë lidhur me mjekësinë, sidomos lidhur me nefrologjinë. Domethënë mjekimet më të fundit dhe më të reja që kanë dalë. Edhe në këtë mënyrë unë për të realizuar këtë jam i detyruar të bëj një farë pune duke studiuar revistat MNZ të Evropës dhe të Amerikës në mënyrë që të nxjerr nga autorët më të njohur, të nxjerr ato gjërat që janë më të vlefshme, më të fundit dhe më të mira, më të përshtatura për të. Në këtë mënyrë është arritur që të kanë dalë sot ilaçe të medikamente të reja, të cilat janë shumë të dobishme dhe kanë bërë një revolucion tjetër të dytë. Për shembull, nëse marrim para 20 vjetësh në mjekësinë e brendshme dolën preparate të cilat ishin preparatet që quhen ACE inhibitorët e enzimës konvertuese, të cilat sollën siç janë enalaprili, kaptoprili e këto, sollën një revolucion për përmirësimin e mortalitetit kardiovaskular sidomos, jo vetëm të veshkave, por edhe të sëmundjeve kardiovaskulare dhe shumë njerëz u bë mundur që të zgjatet jeta nga përdorimi i këtyre ilaçeve. Tani ka 20 vjet që përdorin këto ilaçe. Natyrisht që zgjatur shumë jeta e njerëzve që vuajnë nga këto sëmundje, por jo infinit. Domethënë në një moment të caktuar edhe një pjesë e madhe e tyre edhe vdesin pas një farë kohe. Tani këto vitet e fundit fare, këto 2-3 vjet të fundit kanë dalë ilaçe të medikamente të reja, siç janë për shembull GLP-2 inhibitorët ose GLP-1 agonistët, të cilët janë preparate të cilat janë preparate që kryen, të themi, janë konsideruar si një revolucion i dytë në mjekësinë e brendshme. Për të shëruar, për të përmirësuar dhe për të stabilizuar sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet e veshkave, sëmundjet e enëve të gjakut që janë të shumë të lidhura midis tyre. Dhe në këtë mënyrë po duhet të njohësh edhe të punosh me këto medikamente në mënyrë që jo vetëm të njohësh, por edhe në mënyrë që të emetosh ato dhe të njerëzit të njihen me dobinë e tyre dhe me përdorimin e tyre.
Dhe unë të falenderoj për këtë, sepse realisht është interesante. Unë me që mora sot të drejtën për të përdorur këtë titull për rubrikën tonë të programit, javën që vjen do demonstroj një moment se si ne me anë të frymëmarrjes të mund të dobësohemi, të mund të bijem në peshë. Është gjë shumë interesante që dua ta demonstroj me publikun, por javën tjetër, më duhet sot ky konfirmimi. Po. Falenderoj shumë, doktor. Edhe unë ju falenderoj shumë për mikpritjen. Ju falenderoj. Ishte kaq për sot, miqtë e mi. Besoj keni marrë këshillat të nevojshme, të duhura, të rëndësishme për cilësinë e jetës tuaj dhe ju kujtoj që takimi jonë i ardhshëm është shtunën tjetër. Deri atëherë, miru takofshim.